Presidenti Meta thot se nuk ka asnjë koment për akuzat e kryebashkiakut Veliaj mbi teatrin, por megjithatë, përgjigjen ndaj tyre ai e orienton tek argumentet që dha kur ktheu ligjin për rishqyrtim në kuvend. Cili do që ka kontestime apo vërejtje për këthimin e projekligjit e ftoj gjithmonë që ti referot gjithmonë në faqe zyrtare të Presidentit të Republikës, pasi jam i sigur që argumentat të cilat jadhen nga institucioni i Presidentit bazohet vetëm në kushtetut në Republikës Shqipërisë. Nga pusteci ku ishte për të ndëruar figurën e shkrimtarit stereospase, Presidenti nuk e fsheu shqetësimin edhe për reformën në drejtësi. Shkolla magistraturës është një problem që sipas tij kërkon zgjidhje. Nxitja e konfliktit as nuk ka shërbyer deri tani reformës në drejtësi dhe as nuk do t'i shërbejë as në të ardhmen. Vendi ka nevojë për një reformë në drejtësi e cila bazohet fort tek pavarësia e institucioneve të reja të drejtësisë të integrimit i krimit të tyre. Dhe në këtë drejtim unë inkurajoj vetëm dialogun. Vendi ka mbetur pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë të lartë, sipas Metës reforma nuk duhet të krijojë probleme të tilla. Duhet të ndërmerren sa më parë të gjitha ato hapa, të cilët përforcojnë efektet pozitive të reformës në drejtësi, por pa krijuar kurrësi boshllëk apo paralizë të funksionimit të institucioneve më të rëndësishme të drejtësisë. Presidenti shtoi se kanë kaluar 2 muaj nga përfundimet e Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-s dhe ende palët sipas tij nuk kanë vullnet për të lexuar objektivisht kërkesat që vendi duhet të plotësojë në mënyrë që të mos kërkojnë sërish fajtor për një dështim të mundshëm qershorin e ardhshëm.